Shirat e rëna prej orëve të para të mëngjesit të sotëm janë një prej shkaktareve të bllokimit të qarkullimit, por ky fenomen shfaqet her pas here edhe në kohë me diell, duke ngadalësuar vajtjen në punë të mira banorëve të qytetit, si dhe duke penguar aktivitetin normal të biznesit. Në disa zona të Shkodrës, pas zhvëshgimit kryer edhe nga Star Plus, si në sheshin Dyprilli, pranë sheshit Luiç Gurakuqi në Shkodër, apo edhe në rreth rrotullimin pranë monumentit të Sabulitinit, trafiku ka qenë mjaft i rënduar, duke shkaktuar në disa segmente edhe bllokim të qarkullimit të automjetit. Megjithatë, kjo nuk është hera e parë kur ndodh një situatë e tillë, sepse si në diell, ashtu edhe në kohë me shi, në Shkodër është kthyer në një makth për të lëvizur me makinë, aq më keq tashmë kur pritet të shtohet edhe numri i automjeteve me kthimin e emigrantëve në Shkodër.